Për sezonin 2009-2010 drejtuesit e ADHD-s kanë projekte ambicioze si në infrastrukturën sportive, por edhe në ndërtimin e një ekipi cilësor me pretendime si në kupë ashtu edhe në kampionat. Pas një periudhe të gjatë pushimi, duket se drejtuesit e ADHD-s Velipojës kanë nisur të mendojnë për të ardhmen e këtij ekipi. Për sezonin e ri drejtuesit më të lartë të këtij ekipi flasin për projekte ambicioze si në infrastrukturën sportive, ashtu edhe në ndërtimin e një ekipi cilësor me pretendime të mëdha. Kryetari i komunës së Velipojës Nikol Marku, pasi ka falendëruar të gjithë ata që kontribuan për ADHD në sezonin e kaluar, ka folur edhe për projektin më të ri të administratës së tij, që lidhet me stadiumin Adriatik në Velipoj. Për sa i përket ndërtimit të stadionit, unë së bashku me ekipin tim që më drejtoi në administratë, kemi hartuar planin rregullues për sa i përket stadionit. Edhe ju tham këtë, duke gjetur rastin të përshtesë të gjithë komunën e Velipojës, për fitoren që i dhanë partijës demokratike. Ju jam fjallën në bashkëpunim me deputetin që i urojnë suksese për mandatin, që mërëna mandatit të stadiumi do të vazhdoj lëtimi ti, ja nuk mund të tham që 100% që në dëndërdojt, por do të kemi një stadium me parametra nërkomtarë. E kam thanë në fillimin e mandatit të. Si që kam thënë për çdo lloj objektivi, si rrugë, ushqyese, shkolla, qendra shëndetësore, edhe të tjera probleme që kemi pas, edhe për sa i përket plazhit, që kemi arritur suksese, me qenë se edhe një herë na vendosur dhe na futi bërës realisht këj komunitet, dhe ne do t'i bëjmë realitet të gjitha objektiva. Por thuajse në të njëjtën linjë me kryetarin e komunës, sa i takon projekteve për të ardhmen e ekipit Velipojak, është edhe presidenti Alfred Pietri, i cili mendon ndryshe ADHD-n në sezonin 2009-2010, duke shpresuar tek mbajtja e premtimeve të disa biznesmenëve që mendohet të afrohen pranë tyre, si dhe synimet për sezonin e ardhshëm. Ekipi i ADHD-s Velipojës për këtë vit ka disa synime të tjera lidhur me vazhdimësinë e kampionatit. Edhe vitin e kaluar ne nuk përfaqësuam mirë, po mbarësisht në arritjet që kishim, atëse të një mojnë dihen. Këtë vit, kemi lënë dhe një takim me njësa business vendirë për të bëjnë një mbledhje shumë të shpejtë më në këre ditëve. Për ishtë edhe kjo për ju dhe për shasë që dhore që në është në largoj disi për të ashtërë takimin. Lidhë me takimin kryesisht do të flitët me udejtë që janë afrude e ekipi. Kanë qenë dhe pojtë njës ekipi, po tani më me që jashtë dhe deputet i sotës, zbashku me kolegur Matija, për në dole ditë dhe të në takimi që dhe nga faza, nga mesi fazë, dhe kemi fillu dhe fazën përgatitore, që si mjësë një vetën kretë nërshme. Ekipi ADHD-s Velipojës në sezonin 2008-2009, zuri vendin e 8 në renditjen e përgjithshme, një pozicion shumë komod për Velipojakët, ku pretendimet e tyre fillimisht kanë qenë të sigurojnë mbijetesën në kategorinë e parë. Ky objektiv është i kaluar, ndërsa për vitin 2009-2010 duket se Velipojakët do të pretendojnë për më shumë se kaq. Këto po përfondon...